Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në kanalin tim, unë jam Keti. Sot do të pregatis një tort, ku protagonist janë shqokolata. Quhet butësia, filloj me njëherë me përbërësit. Na shërben 300 gram shqokolat fondente, që do të shkrim në banjo-mari, 6 vez, 150 gram gjalp i shkrir, 150 gram sheqer pluhur dhe 90 gram miell. Dhe tepsia që do të përdorim është 28 cm. Thank you.
pregatitur në shtëpintime me pasion. Në qovë se ju pëlqeu kjo video, vendosni shumësi dhe aktivizoni zilin e vogël për të mos humbur videot e tjera. Dhe mbi të gjitha, registroni. Miru pafshim, herës tjetër!